Një sasi eksplozive e vendosur në makinën e prokurorit Arjan Muçaj, aktualisht i komanduar edhe në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, ka shpërthyer mbrëmjen e djeshme në Tiranë. Fatmirësisht nga shpërthimi ka pasur vetëm dëme materiale. Ngjarja ndodhi rreth orës 19:30 në parkingun e një qendre tregtare në zonën e komunës së Parisit. Mjeti tip Mercedes-Benz është në pronësi të prokurorit, bashkëshortja e të cilit është gjyqtare dhe sipas policisë e parkonin her pas here në vendin ku ndodhi ngjarja. Nisur nga këto rrethana, dyshimet paraprake janë se shpërthimi është kryer për shkak të detyrës që mund të jetë një mesazh për prokurorin, por edhe për bashkëshorten e tij. Burime zyrtare të policisë thanë se lënda plasëse e dyshuar tritol ishte vendosur në pjesën e përparme të automjetit, poshtë parakolpit dhe ka dëmtuar pjesërisht makinën. Në vendin e ngjarjes ishte edhe drejtori i policisë së Tiranës, Rebani Jaupaj, i cili dha edhe një prononcim për mediat. Mjeti ka dëmtime në pjesën e përparme. Ky automjet përdoret nga ky prokuror. Aktualisht ka një periudhë 2 vjeçare, çdo natë parkohet pranë kësaj qendre. Nuk ka të dëmtime në njerëz, nuk ka dëmtime të mjeteve të tjera, nuk ka shpërthim të automjetit dhe si rezultat i shpërthimit të ketë dëmtime në automjetet e tjera ngjitur. Burime nga grupi hetimor thanë se janë ngritur pistat paraprake hetimore që lidhen me detyrën e prokurorit Arjan Muçaj, por edhe të bashkëshortes së tij, Gentiana Muçaj, e cila është gjyqtare në gjykatën e rrethit gjyqësor Gjirokastër. Në dëshminë e tij, Muçaj ka deklaruar se nuk ka asnjë konflikt dhe Sulmi ka lidhje me detyrën e tij si prokuror pranë Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Ndërkohë raportohet se familja e prokurorit është marrë në mbrojtje dhe do të ruhet nga një patrullë policie.